Do të mbetemi tek zhvillimet në kampin opozitar. Kam të ftuar në studio për zhvilluar një bisedë në këto momente juristin Çlirim Gjata. Mirë se vini, zoti Gjata, gjithmonë i mirëpritur në Breaking. Mirëmëngjesi. Masa e pritshme e zotit Berisha është ajo e arrestit në shtëpi. A do të ankimohet kjo mas nga avokatët e zotit Berisha? Po marë, pa tjetër, që do të ankimohet, e kemi thënë, në qofë se vendoset një mas e tillë, dhe besoj drejt asaj po shkon, i qëndrojmë asë i mendimi edhe unë edhe personalisht, që është ka karakter politik, pra paskenë politike, për të larguar zotin Berisha nga parlamenti që detyrimisht dërshkojnë në mas arresti dhe detyrimisht do ankimohet. Teknikisht për qa po arreston të njëri, qa ka bërë, do prishi provat mas 15 vjetëve, do iki nga Shqipëria, ja ke bloku pasaportën, për ta zëm, mendoni ju, mërë si ku më të kishe marë, mendoni ju që zoti Berisha do iki nga Shqipëria si Arben Ahmetaj, gjyqis babak. Shkak se nuk je zhbitur masës së parë? Atë e kemi thënë, ajo, orë zotëri, unë pretendoj që ajo ishte antikushtetuse, do drejtoheshe parlamentit. Gjykata kushtetuese nuk pranoi ta merrte shqyrtim kërkesën e 1/5, po ta merrte zgjidhja atë punë, thoshte, jo, mos do të rinë në parlament, do shkosh vetëm për arrestin. Mora për arrestin për shtëpi, vetëm për arrestin për burg, rregull, dakord. E tha, mirë, keq, jemi që jemi dakord, do i bindemi. Po ama të thosh të që fare fare sta shqyrtoi, kjo është gabimi i gjykatës kushtetuese. Futu në zgjidhje dhe konfliktin se prandaj e kriju aty. Ka ndodhur përplasje të mëdha, kanë hyrë gjykatat, kanë zgjidhur çështjen. Pra, aty kur nuk ka zgjidhje, ka përplasje të mëdha politike, futet gjykata, jep një vendim. Mor mund dalin njerëzit në rrugë, bëhet nami, të bëhet sherri, zgjidhja erdhi. Do ta zbatoj masën e. Ata ta zbatoj, diskutohet, aty nuk shkon. Ai e tha, dhe e kemi thënë. Do ta zbatoj sepse tani ka kaluar në parlament, por ne nuk duhet të harrojmë që kjo masë po vjen tani, vendoset pasi masës. Mbështetet, po pra, mbështetet sepse kërkohet. Merret si mas për shkak se s'ke zbatu masën e parë. Pra. Zëvendësimi i masës për këtë shkak. Po a është kjo masi do të merret sot sërish kjo është të mbështrimin? Po. Po prit patata. Okej. Pra, duke qenë se e para është e pavlerëshme, ju kam thënë edhe një herë tjetër në një intervistë dhe kudo si jurist, po që se veprimi i parë është i paligjshëm, çdo veprim tjetër që mbështetet këto është i paligjshëm. 100 veprime qofshin. Bëhen të paligjshme. Po si ka mundësi që nuk i është bindur një veprimi të palishëm, si që ka ndodhur me masën e... Si mund t'i bindem një veprimi të palishëm? Ndërkohë që dhe kjo që pitet diçka, të meret sot palishëm, si të bindet? Një minut, më starojmë diçka. Për deri sa kemi për... Unë jam kundër asaj, unë jam për të hanë ullu, fare në 73, si të kërkosh autorizim. Kjo do kishtë zgjithë gjitha, nuk e bënë rama se ka frikë. Që në 12 e ka kërku Berisha, o është i dobet në kuptimin opozita për para drejtsis, kësaj radhës ka qenë e herë. Dhe prapë edhe këta një e kërkoj dile shfuqizoje e ta, Edi Ramës. Dile shfuqizoje, pa i ka frikë për vetën e vetë. E lem këtë, unë po nisem nga kjo, nuk kemi të bëjmë një qytetar, për diri sa ja ki dhënë këtë mbrojtje, politiko-kushtetuse, parashikuar në kushtetut, se mbrojtje politike është imuniteti, parashikuar në kushtetut, dhe dhe thonë, në këtë pikë, jo në tjera, në këtë pikë nuk është i qytetar të thjeshtë. Pra, qytetar i thjeshtë, i vendosë masën i sigurimit, liqve, pa liqve, bën ankimet e një gjykatë lartë. Pra ma, ti ja ke dhënë këtë të drejtë të mbrojtje, po zbatoja pra. Që ose këtë pretendon që ti ma ke shkel një gjithë të tilë, zbatoja. Ose prit zgjidhjen nga gjykata kushtetuese interpretimin përfundimtar si bëhet. Sa asaj i takon, nuk i takon. Unë e interpretoj ndryshe, ju interpretoni ndryshe. Pavarësisht se ajo është spak, ka hekurat, ka armët, ka policët, unë jam deputet ose qytetar i thjesht. I pritet atje. Pra, deri sa ja ke dhënë këtë, do ta zbatosh. A di kush do ishte zgjidhja? Teknike, një deus ex machina. Qoftë se spaku dhe gjykata do thonin, bukur, rikonfirmoj masën tani që e morëm edhe nga parlamenti, detyrim për paraqitje dhe bllokim pasaporte. I japim edhe një mundësi së Liberishës. Këtu badje spaku, mu të parin do kisha të hesht, tani do kisha thënë ta, ulimi qik zërin, se s'qen nga kret politik. Nuk qen nga kret i kapur. Pra, po jep edhe mundësi. Ore, s'kam bërë gabim herën e parë, po ta jap edhe një mundësi rikonfirmimi kësaj mase që është. Po nuk mu binde pasaj, atyre do gjithve do mbyllim gojen, do rrinim shtrem dhe do flisnim drejt. Do thënë, do rrinim si dush, po do flisnim drejt. Në kuptimi. Dakor, sepse ja ka dhënë këtë mundësi i dreqin. Unë jam për ta hequr fare, a i është për ta hequr fare. Nuk e heq njëri, atyre jepja. Prandaj, sa i takon do ankohen ato, normal që do ankohen. Pastaj po ti hyn çështjes. Gjykata merr vendimin për Berishën, pishkri ministri po zhvillon në këtë moment një bashkëbisedim të rinë te FRPD-s. Duket se aktiviteti i tij. Kush mund ta mohoj, as kush mund ta mohoj që është lojtar politik ai. Si e lexoni këtë veprim të tij?
Vim normal s'është Lojtar Berisha. Politikisht tash nëse ta themu po shkëputem, po dal edhe nga PD-ja, po dal edhe nga Berisha gjitha, po bëj atë që është biznesi sot më fitimprurës në analistët, ndoshta i të pavarurit, i të paanshmit. Jo se kam biznes, po them një gjë. Berisha e tërhoqi Edi Ramën e me gjithë spakun në kursin e arrestimit të liderit të opozitës. E barazoj me Rusin, e barazoj me kushe tjetër, Bielorusin, kë kemi këtë mërë në Serbi, që ndodhe tani, hyrin grevuria jo, ajo zonja, si që arroba emrin tani, se dje e pash, drejtusi e opozitës në Serbi, hyrin grevurie. Pra, shikon tani, Berisha me këtë i tërhoqin kur, tani, kur themi që është lojtar politik, kjo është shkaku që nuk e duan, mërë e duan të zukin nga parlamentin të afuzin shpi, nuk e përballojnë dot. Politikisë, s'kanë qaj bash, është figura më potenciale politike. Pra që atë me që po flasim politikisht, e rivitalizon Berishën hapja e një procesi penal ndaj tij. Pra mund ta konsideroj rivitalizon. Aha, jep mund ta konsideroj veten të burgosur politik. Atë kthehemi pak se thash, po dal nga PD-ja nga mbrojtja. Madje po duash po bëhem edhe kundër Berishës. Po janë argumentet e tilla që të qojnë. Berisha ishte deputet i thjeshtë. Nga 13 deri 17 Berisha u detyrua të bënte liderin e deputetëve në parlament se Basha ishte kryetar bashkie dhe ishte në opozitë 2 vjet të tjera pa qenë deputet. Dakor? Dërsa pas 17 deri 21 ishte Basha që drejtonte edhe grupin në kuptimin politik në parlament, sekretar partie dhe këtej. Dhe tani mund të them 2021 u zgjodh deputet. Çfarë do bënte Sali Berisha? Qytetari digital. Tëse s'kishtë armë tjera, që tjetër kushe drejton të pëdon, grupi parlamentar, po merë të drejtim, ata shkuni dhanë një betej. E para e erë shpallë në ngrata, që thash personale, mësë përzijet për doja, dhe ishte shumë gjë e mirë kjo. Dhe kulmi e ndini ka shkru një analist atëhere, jo shqiptarë, tha, kur ishte në pushtet, tha, Amerikanët i thanë burë shteti. Mas 8 vjetë është opozit e shpallë në ngrata. Kjo është, janë konjunkturale. Por, marim tjetërin. Jo vetëm atë, se tha do filloj betejë gjyqësore. Pra e kanalizoj në një teknikalitet gjyqësor, procedural, me departament, shefin departamentit shtetit, mos me politizu, dhe mua më duk levizje shumë e zgjuar. Shkojnë dhe largojnë nga grupi parlamentar. Kjo qarë bëri, i dha betejë politike Sali Berishës. Nuk mjaftoj kjo, tani vinë dhe kërfusin në ndjekje penale. Prapi japin betejë, o zotëri, nuk e kuptoni që këti njeriu nuk duhet t'i japë, po i dhe betejë, këtë mbyt, këtë fshin, që adel për para. Politikisht nuk përballesh dot me të. Këta vazhdojnë japin, kjo është gafa atyre, japin betejë. Këto po flasë nga pozitat, jashtë për të hymë për dhe, pastaj, ajo që kemi thënë. Këtu qëllimi është eliminimi opozit, ka fillu me Gonigalin, për shpallin e drejtuzit opozitës të ngrata, e deri tek lobimet si e si të eliminohet opozita. Qoftë si në përbal faktorit nërkomtar, qoftë faktorit në bëndshëm. Atër, taktikisht, a është vepruar gabim në mbrojtjen e Zotit Berisha? Pra, duke e këshiluar që mos të paraqitet në spak si pas vendimit të gjykatës, sepse duke mos të paraqitur në spak, vjen normalisht edhe kështërëngim mase, por nga anë atjetë të ta ketë më të vështirë të bëj politik, të jetë aktiv. Sepse varet edhe se çfarë vendimi do të marrë gjykata, pra arrest shtëpie duke patur të drejtën që të ketë komunikim vetëm me familjarët, futet këtu edhe komunikimi nëpërmjet mediave sociale. Kjo tani është diskutim tjetër, po qëndrojmë tek e para. A kanë këshilluar avokatë? Tash kjo është diçka midis Berishës dhe avokatëve, dhe sidomos juristët nuk ndërhyjn kur është çështja konkrete, sepse është dikush tjetër aty. Nëse do të ishit ju avokati zotit. Ndërsa në politik ka një parim e nderuar Jori që këshillën jepe kur ta kërkojnë. Por mund t'ju them një gjë. Një të këshillë do të jepe që sipon pyesni, ha. Nuk është, kupton, për shembull, kolegët e mi, po më dëgjojnë tani, thon ti po flet gazetarisht, më thon, mos e, në jurisprudencë nuk bëhen një gjë e tillë, nuk mund të ndërhyet në një moment të tillë. Por meqense po më pyesni, është të njëjtën gjë do t'i këshillova edhe unë. Në qoftë se ti zotri do ta zbatoja atë vendimin kot që vërtet është antikushtetues. Sepse je deputet më kërat mbrojtën që të tham, ta kanë ashtë edhe drejt kushtetuesit që të kanë dhënë. Duhet zbatohej. Kishe imunitet. Aty. Ta gjithë shka tjetër e bënd kundra liqme.
Dhe politikisht të thash, i futi në ato ranë në kurthin asaj Shqipëri për burgoset se arresti shpiq, marrë një njëta gjosht, tjetër pun që ka janë arsyet umane ato që i ndalojnë. Po nëse do t'i ndalojt edhe komunikimi në rrjetet sociale, komunikimi në media... Duhet, e kemi thënë, nuk ka zdi se ku e gjenjë këtë, se si e interpretojnë. Këtu tani duhet nërhyqë gjykata kushtetuese, e ndër nërkombëtar, jo për Sali Berishën. Marë parasysh rastin e zotit e marë për Maltezi, pra në vendimin për të thuet që lejohet vetëm komunikimi me familjarët. Ta diskutojmë parimin e punës edhe njëherë. Këtu duhet nërhyqë institucionet nërkombëtare, mbrojtjes drejtave të njeriut, se nesër nuk ka puna as për ja marë për Maltezin, është problemi për mua edhe për ty, më i zonë nesër. E për kë, flasin qytetarë, si individ që nuk e kemi mundësitë e tyre. Gjithmonë, në këtë aspekt e kam. Nuk ka ligjë mas sigurimi që të heqë drejtën e fjales. Nxjerrja e sekretit të morë, ruje mërë sekretin e të morë, s'ka si lloj detyrimi i hetuari, i pandehuri, i akuzuari, i arrësuari, të ruje sekretin e të morë. Du të nxjerrën, t'ja kupton, ti mund t'a izolosh një të burgosur, e del i dritare me hekurat, do t'a ketë i bërtet gjitha sekretit e thot e dritarja me hekurat, e që të i vësh i dëgjun gazetarët. Nuk dënohet a i për këtë. Ruje ti si prokurori sekretin e timor. Një kjo. E dyta, ma sigurimi heqe, mos komunikim me njeri këtu nuk ka. E ta marim logikisht, për qëfar? Do prish provat? Do shantazhoj dëshmitar? Kjo që është i letrash, nuk është i dëshmitarash këta një. Kjo që është i dokumentash. Pra ndaj për them, këto pastaj janë te prime, këto pastaj që ka qëthel ka hy politika në spak, sa spak u aska që... Nëse do të ndodhë kjo? Që të ndalohet komunikimi. Po, që të ndalohet dhe komunikimi. Për antikushtetuse, ja do komunikoja. I pasaj, se këtu pasaj kalojmë hapër. Dhe gjoni, në qovë se shteti vepron në mënyrë diktatoriale ndaj qytetarit, qytetarit ka të drejt të përdor me metoda ekstra ligjore pasaj. Në shumë, të ndalohet komunikimin. Më falë, ndërruar, a ju thoni, përveç familjarve, se me di këtë do komunikoja në shpisa, përveç familjarve, po mi, familjarit do nga thot neve, bje fjala, se bëj që sharaket, e do presim poshtë, ne do nga thot, do dalim një në konferenës për shtypë. A shkon kjo... Po, lasin të duem telefoni prishur, pas taj, nuk... Po, një minut tani, a shkon kjo budallëg i spakut, për qa mund t'i ndalosh tjetëri drejtën e fjales? Pra ne vëthem, këtë pas taj është e tepër. Por, unë e them që këtu duhet të reagohet sepse të ndalosh me mas sigurimi komunikimet, është... E të bërshë pasaj, është... Nëse gjykata vendosë masën e arrestit në shtëpi... Edhe ka një gjë, a do të lutëm 30 sekunda? Po, pa tjetër. Ka një gjë, kanë kapë kamerat e fsheta, nuk e ti pësësin gjerin, që është tjetë tyre, pasaj atyre që i kanë ata, kushtetit se zja kanë vëqmimin. Tërë grupin e këtyre, koka, blako e gjithë, duke bërë banjo djeli me shezlonge në atë burgun ku kanë qenë në Durrës, në Fushkruj, ku kanë qenë në një burg, të se i hoqen të një, kanë qenë fjerë. Kanë qenë në Durrës, po. A, shtu te, kanë kapë, o, zoti malë, kavalishenës, burgun me cerular, a i po, nuk e di, 5 metra, që nuk e di sa cerular i ka dalë të një, po, në burgun e të më, duke shkruet me cerular gjithë, po, me internet, me gjitha kushet, kavalishenës, mi po, si duket, u pase, i kanë filmu dikush, se zori malë, gjithë ka kapet. Edhe i kanë heshtën, i kanë qunë në fjerë ata. I kanë qunë gjithë burgun e fjerit, më sigurit lartë, dhe këplasë shërë i zherëse, po protestojnë ata tani. Ja, kuptonë, dhe këti i thotin shpizot, nuk do kesh komunikim me njërës. Pa ti ja qunë pistoletën me i në burgë dhe vrau njërës. Dhe i thuan shpiz do komunikosh pa. A ti që pëhet në burgje tona? Ku ka burgosur pa cellular, pa shtu? Po korupcioni është në kulb në administratën e burgjeve. Për një më pagun pare, ta i mërë cëvullarin, televizorë, që s'kanë. Për të ashtë të lutem, se të ashtë unë s'po duhet sfidojke, se nuk i sfidojke zetarët. Qoni, për ju e njëshë topi për kamerat, për fiksin e për to. Shikoni në përbuqës se që bëhet. A ti thurë, a di për që e njësa, nuk e njësa për se kjo është, bishë mas gardi, që për bënë qeveria sot mu marë me këto gjëra. Ska kushko, ka qumë. Problemin e kam, ti thua shati, shefit opozis, ndalohet komunikimi, kur burgjët i ke në këtë situatë, ashtë të bashme. Ku do të kryej masën e... Nuk i di këta, sigurisë, me aqë informacion sa ju keni. Nuk i di, më punat se kushmerët, janë i këzikoton prokurori, vendive të gjukatës, i këzikoton prokurori, varet pastaj si është ashtu e... Atër, nëse akuzat... Gjidhja që spakut, neve në fundit do në atërhishte një hapë në sulmet ndaj spakut si politikë, është rikonfirmojë, e more autorizimin, rikonfirmojë të njëtën mazë dhe thuj, për t'japët dhe një mundësi. Këtë do thujë amë. Do dojë atë konsumërë, një pyetje të fundit me ju, zoti Gjatam. Nëse akuzat ndaj zotit Berisha rezultojnë të provuara nga gjukata, cila është pasoja penale më pas? Që nuk mund të athem tani, nëse, më kopë të ndrejt, juristë, se së mund të flasë juristi me nëse.
Mënyra se si e ka bërë hetimin se nuk ka akuzë tani. Ju po thoni nëse dënohet me vendim formës prerë. Nëse pra, prandaj themi nëse. Koha jo, këtu jemi. Nuk është ende një person në akuzë, një person në hetim. Më fal, deri atje, sa shkoj deri atje ne do shohim shumë gjëra. Po rrezikon që ta humb edhe mandatin deri atëherë sepse këto janë. Deri kam tash, ore, e rëndësishme është mos humbim opozitën e nderuar sepse kjo është rreziku më i madh. Që opozita mos hyjë në autocensurë. Po sepse është thënë që zotë të vazhdoj opozita. Unë dua, po pra, dakord, unë dua të them këtë gjë. Mënyra se si po e bëjnë hetimin, çka kemi bartë, është për të vënë duart në kokë. Sepse nuk mund ta çosh një kryeministër pse ka qenë ligj apo ka vendime të përgjithshme. Ato shfuqizojnë gjykatë kushtetuese. Kur ka çështje individuale, akte individuale të paligjshme mund të ketë vepër penale. Po ju ka qenë ligje, po ka firmuar VKM për privatizimin e objekteve që janë në tokat e ishpronarëve. Po tash kjo është programi politik i partisë. Kjo është shfuqizuar gjykatë kushtetuese. Zoti Gjata, ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Gjithmonë kënaqësi. Do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.